Sot nisi viti I ri akademik 2021-2022. Edhe pse ishte njoftuar se në auditore nuk do të lejoje asnjë student pa certifikatën e vaksinimit dhe pa test PCR, e kundërta ndodhi në Universitetin e Elbasanit, ku sot u pranuan të gjithë studentët. Sipas rektoratit sot u pranuan të gjithë studentët në mënyrë që të bëhej sensibilizimi I tyre, por krejt e kundërta pohohet nga studentët të cilët thonë se askush nuk I kërkon një konfirmim për COVID-19, shumë prej tyre vijojnë të jenë kundër vaksinimit. Nuk mendoj ta bëj, por pres një përgjigje nga shkolla. Për çfarë arsye jeni kundër vaksinimit? Nuk e di, kam dëgjuar shumë jam të ndryshme, po frikë nuk kam, por pse të ndosë shkolla, nuk e di. Je pro vaksinimit? Se nuk vaksinohen për shkak se shteti nuk mban përgjegjësi për vaksinën. Pra, në momentin që ti nuk mban përgjegjësi për atë që ti bën, atë si mund ta bëjmë vaksinën? Pra, është diçka anormale. Unë I besoj të gjithë studentëve që të mos vaksinohen, sepse nëse ato lart qoftë nesër, pas nesër ndërron jetë për shkak të vaksinës. Plus, atëherë rrezikon vitin akademik, si mendon? Je I bindur që nuk do të bëjmë? Po në rast se rrezikon vitin. Do ta humb. Do guxosh. Do guxoj ta bëj se s'ka më mendim ndërtesë të shtetit. Je kundër vaksinimit. Je kundër vaksinimit. Sot ju pranuan pa vaksinim. Ju njoftuan në klasa në auditor që do. As si shpjegim fare, na lanë orarin nder dhe ikën. S'ka si rregull. Shokët tuaj ishin vaksinuar? Jo. Sipas informacioneve nga 12.000 studentë që ka Universiteti Elbasanit të konfirmuar që kanë marrë të paktën një dozë të vaksinës, janë rreth 30% e tyre. Në ambientin e Universitetit Elbasanit, edhe për ditët në vijim, do të qëndrojnë të hapura tendat e vaksinimit për ata që duan të vaksinohen. Sipas të urdhrit të Ministrisë së Arsimit, studentët dhe pedagogët që duhet të paraqesin certifikatën e vaksinimit, një vërtetim që kanë kryer të paktën një dozë ose testin PCR për të hyrë në auditore.